sala në parlamentit, kryeministri Rama sot deklaroi se për gjitha veprimet që majoranca ka kryer për sa i përket gjykatës kushtetuese, ka pasur mbështetjen e atyre që kanë iniciuar reformën në drejtësi, Optat dhe Uralios, konkretisht BE dhe Shtetet e Bashkuara. Si e vlerësoni qëndrimin ambasadorëve, trojkës ambasadorëve në vendin tonë në raport me këto institucione, edhe për faktin se dy ditë më parë ju keni zhvilluar një takim me katër ambasadorët më të rëndësishëm? Trojka dhe ambasadorët flasin për vete, ndërsa Edi Rama e ka zakon të fshihet pas tjerëve dhe preferon të fshihet pas grave ose pas ambasadave. Kjo është historia e tij politike. Nuk besoj se ajo që ka thënë dhe që është në val me atë që ka thënë dhe më përpara është vërtet. Unë kam mirënjohje për gjithata që kanë kontribuar për reformën drejtësie dhe për faktorin ndërkombëtar që ka kontribuar për një drejtësi të pavarur dhe të fortë, por nuk besoj se ndërkombëtarët i thonë Edi Ramës kapë drejtësinë. Kam të vështirë, kam të pamundur ta besoj këtë. Apo që i thonë fut kriminalet në parlament, apo që i thonë garo Valdrin Pietra e Agim Kajmakër e Gjergj Babanër e lloj-lloj njerëzish për kryetar bashkish, apo që i thonë blej vota, apo i thonë shndroj Shqipërinë në hambar kanabisi. Dhe pastaj, pasojat janë që është vendi më i korruptuar dhe më i varfër në Europë, i treti për korrupsion në botë. Nuk besoj se këto i ka bërë, sepse kështu e kanë këshilluar ndërkombëtarët. Besoj se këto janë dështimet e plota dhe të mëndzyshme të një njeriu, të Edi Ramës. Pastaj, a i fshihet pas tjerëve, i takon tjerëve të sqarojnë pozitat e tyre, nuk i të sqarojnë pozitat e askujt, as komentoj. I takojnë atyre, cilët a i përgojon, që të sqarojnë, dhe mirë është sqarojnë pozitat e tyre, po unë nuk mund të hy në lojën e Edi Ramës. E këtë tha, edhe atyre, ku ka kanabis, ta? Ja, ndërkombëtarët thonë, s'ka kanabis. Ku ka kriminel? Ku janë kriminelet? Keni, po t'i nxirrni ato metrazhet, tani përdoren si filma humoristik, po si janë humor, sepse janë ndërtuar mbi mirimin e shqiptarve, mbi korrupsionin që po zhvat shqiptarët. I keni të gjitha. Ku është droga, ku janë kriminelet, ku është kanabis, ja pyesni edhe ndërkombëtarët. Pra është fshehur gjithmonë pas ndërkombëtarëve. Unë nuk besoj se janë ndërkombëtarët ata që porosisin Edi Ramën të kap drejtësinë, ta mbush vendin me drogë, ta mbush parlamentin me kriminel, të shkel ligjin e dekriminalizimit, të shkel kushtetutën. Nuk besoj se kjo është e vërteta. Me gjitha të si që thash, se cili duhet përgjigjet për përgjigjësit që ka. Dhe një gjë është e qartu që Edi Rama gjithmonë përpiqet të ikë përgjigjësive që ka dhe që ka patur. Si që tha për integrimin, përgjigjësin e kishte Franca, e kishte Macroni, e kishte BE-ja, e kishte opozita, e kishte ju gazetarët, vetëm ai kishte përgjigjësi. Asgjë nuk është më lart vërtetës. Ky është një njeri i cili nuk mban përgjegjësi, është tërësisht ai përgjegjësi për këto dështime dhe edhe këtë pjesë të retorikës së tij politike nuk e shoh ndryshe nga ajo që ka bërë këto 6 vite. Vjedh, bashkëpunon me krimin, ble zgjedhje, fut kriminalin institucione dhe pastaj pretendon që fajin e ka dikush tjetër apo se i shkelin syrin ndërkombëtarët.